Unë të gjitha këto i përmend për të bërë të qartë atë që ju thash në fillim. Kemi një vendim të Zotit Rama, që Zoti Beleri duhet privuar nga drejtimi i bashkisë. Vendimi miret në kushtet që gjeti në Himar, që ishin larg pritshmërive të tij, që Beleri duhet arrestuar. Nga njëra anë, u ngarkon njerëzve të tij në strukturat e policisë dhe të drejtësisë që të gjejnë provat dhe argumentat për vendimin e marr a priori dhe vetë fillon dhe përgatit terenin. Më thoni për cilin ka qenë reagimi, shikoni në të mos po. Ju meni përsi për të thoni se vepra penale nuk është kryer Zoti Dule? Të mos përmend unë emra, më falni që të mbaroj argumentin dhe pastaj më thoni. Pra, në një kanal tjetër, nuk dua të përmend emra, televizionesh të tjera, kur jam i ftuar këtu te juve, kur gazetari i lexon mesazhin e drejtuar nga Zoti Beleri, është ditën para arrestimit. Po, e vërtetë, e ka bërë tek Fevziu, ja po e them unë. E lexon mesazhin dhe reagimi është harbut, nuk është i kundërshtarit politik, nuk është i armikut politik, është reagim nga një armiku njerëzor, reagimi Ramës. Shikojeni, nxirreni, dhe ma thoni juve se ai është reagim politikisht armiksor. Ai reagim ishte njerëzisht armiksor. Ka nërë dhe mos i nxirrin më ato, mos i ftoko. Nxirreni ju lutem? Jo, jo, ka nërë dhe mos i nxirrin më ato. Ai ishte një moment në një emision tjetër, nuk ka lidhje. Unë edhe pa u bërë fare me ju, respektin për atë që ju thoni, e kam të palë kundër. Nuk e pranojmë atë. Jo, jo, ka një gjë, unë mund mos bje dakord, por unë jam... Jo, unë do lutesha ta gjeni atë fragment. Dhe ta fragmenti dhe kemi përmendur të fakt. Nuk e kemi nxjerr, duke qenë se është bërë fjalë për një emision mund të, tjetër. A jemi në demokraci dhe kemi fjalën ndryshe. Po, ndodhi dhe arrestimi i Zotit Beleri, ëh, që këtu mbas 2 orësh, mbas 2 orësh, vetëm kam bërë replika.